Historike. Talat Gjaferi bëhet kryeministër i parë shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Me 65 vota për dhe 3 kundër, kuvendi zgjedhi Gjaferin për kryeministër. Kupno glasa le sheset i osën pratenici, ot kuj sheset i 5 za, protiv 3, vëzdërgjani nema. Konstatiram dhe ka sobranijeto izbra vlada në Republika Severna Makedonia. Me këtë, Gjaferi hynë në histori si kryeministri i parë shqiptar që do të udhëheq me vendin. Vazhdoni të ndiqni Flaka dhe Gostivari sot për të qenë në çdo moment të informuar. 80 Flaka. Në çdo lajm. Lëngjojmë. Shkruajmë historinë.